Përshëndetje për gjithë ju që na ndiqni përmes portalit preqeva.com. Sot në një intervistë speciale, në një emision special, kemi të ftuar aktorin nga Kosova, aktorin shqiptar Fatmir Sfaiu, i cili këto ditë përqendron në Preqeva edhe si antar jurie i festivalit Ditë dhe Komedi Shqiptare, por edhe si mysafir special. Fatmir, përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit shumë për ftesën, kënaqësi me qenë në studion e juaj. Fatmir, këto ditë pra ju kemi si një kocier dhe antar jurie në festivalin Ditë dhe Komedi Shqiptare, i cili po mbahet këtu në shpinë e kulturës Preqeva. Si po ndiheni si i përzgjedhur për antar jurie dhe si po ju duket organizimi i festivalit në përgjithësi? E para, kënaqësi e madhe që jam Preqev. Preqevën asnjëherë, as më herët, as tash, as kur, nuk e kam konsideruar, as nuk e konsideroj si një qytet të largët, një qytet të një shteti tjetër. Absolutisht na dhan një mal i vogël që pak më dha nxar botën turnada dhe lidhemi pas një telashe. Ndihem si në çdo qytet tjetër ku jetojnë shqiptarët, perfekt. Kam taku njerëz të ndryshëm, profile të ndryshme, kemi bo foto, kemi bo muhabet të ngrohtë, të imase. Si antar jurie nuk është hera parë që jam antar jurie në ngjarje të ndryshme, por është hera parë që jam antar jurie në festivalin Ditët e Komedisë Shqiptare. Për këtë gjë du me falemderu udhëhecin e teatrit të Preqevës, sepse sinqerisht janë të mirë, po na japin informacionet mira, jemi të gëzuar për zhvillimet më të reja lidhur me teatrin e Preqevës e kështë më radhë. Preqeva tashmë ka themeluar teatrin profesionist, me aktorë tashmë të kualifikuar, cilët vetë u prezentuan për natën e parë me shfaqjen premierë maratonistët. Çfarë do të thotë për ju akti i themelimit të teatrit në Preqevë, si dhe aktorët cilët tashmë po e bëjnë punën e tyre? Ky është një akt edhe një veprim shumë i vonuar. Është i vonuar për shkak që Preqeva në këtë anë ka qenë dhe mbetet zonë e rëndësishme edhe kulturore edhe shpirtërore për kombin që jeton këtu. Historikisht, sidomos në vitet 90-ta, atëherë kur në Kosovë çdo gjë ka qenë mbyllur, Preqeva ka qenë një qendër e rëndësishme atëherë kosovare për promovimin e vlerave, zhvillimin e kulturës në rrethana të poshtra të asaj kohe. Por Preqeva ka qenë e hapur dhe pikrisht kjo shtëpi e kulturës ku jemi sot. Pra kjo do duhej të bëj shumë kohë më përpara, por ja që është bërë, si është bërë, mirë që është bërë, por këtu nuk përfundon bërja e teatrit. Kjo është një letër e nënshkruar, apo si është procedura, nuk e di saksisht, e votuar si duket nga kuvendi, por këtu nuk përfundon. Kjo është vetëm një akt i vogël i cili duhet të pasohet me financimin edhe krijimin e buxhetit për teatrin e Preqevës dhe ndrimin e terminologjisë shtëpi e kulturës, se kjo shtëpi e kulturës tingëllon shumë komuniste dhe është disi gjithëpërfshirëse, dhe emërtimi teatri Preqevës është diçka më e madhe se shtëpia e kulturës, më e madhe se kuvendi komunal, më e madhe se çdo gjë tjetër që është institucion këtë vend, sepse teatri tek e fundit në shoqëritë e civilizuara është domosdoshmëri, edhe është një hapësir e shenjtë, kisha me quajt, ku njerëzit përqojnë mesazhet e tyre për mesart. Me që jemi këtu, do të shëllë ashtu të abim tani një sërën për publikun, sepse keni edhe në edhe disa intervjista tjera në përmediume tjera. Seminar, bile jo me të një tatesha. Por një sërën për publikun, do të këshëm dashtë se themelimi të altit i Preqevës akt politik apo akt patriotik? Ja, është akt patriotik. Është akt patriotik për shkak që aty ku jemi pakic, punët e zakonshme, punët cilat nuk do duhej të ishin madhore për rutinore, shëndronë në akte patriotike. Për punët e politikës, unë, me të thonë të drejten, në Preqevë, asë nuk i njohë kushmeret me politikë, asë nuk i di emrat e partive politike, asë nuk i marë për atë punë. Ardhja ime këtu është thjesht me vlerësu 5 shfaqjet, 5 paraqitjet në kuadër të festivalit Ditët e Komedisë Shqiptare,
me politikanët me cilin do prej tyne mund të takohem dhe të flasë me të njëjtën qasje, me të njëjtën ekuivalencë, sepse nuk i njo dhe nuk para palqej të merem me politikë aq më tepër në një vend ku konsideroj se njerëzit duhet jenë ma unikë se ku do tjetër. Sigurisht. Fatmirë, jeni vlerësuar për atë që keni sjell para publikut, por ndërmjet teatrit, kinemaz dhe televizionit, kështë që kështë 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 pak si prezentu, po pa tjetër. Kështë se e thot mishtin e për zë. Kënë djeni më mirë? Ndërmjet teatrit, kinemaz dhe televizionit. Kjo është një pyetje shpesh që mbohet. Unë në teatr nuk kom luajtur 5 vjet. Shfaqja ime e fundit ka qenë në ora i Bzenit, të regjisorit jeton Budima në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Unë jam relativisht shumë i angazhuar në televizion, edhe në film, në kinematografi, si aktor dhe producent. Kompania ime Buka është prodhuese veprave të ndryshme audiovizuele, qofshin ato seriale, apo edhe filma. Momentalisht jam në përfundim të një filmi më të ri, që quhet Cold November, të regjisorit Ismet Sjarina, që urojmë dhe besojmë që me pas premierën ndë një festival botëror, pastaj natyrisht edhe për skenën gjithë shqiptare, kështë me thonë, po edhe më gjërë, sepse filmi trajton një ngjarje gjithë përfshirë, se kështu një kohë që e kemi kalu krejtë. Unë personalisht ndihem mirë kudo që ma kërkon detyra. Thash, në televizion edhe në film jëm, po themi edhe një farë show biznisi, nëse mund të konsideron emisionet të natyrës, emisionit natën me fatë njërë spahion, po. Teatrë, thash, 5 vjetë nuk kom qenë, po teatrë është ajo që tjep një financi ndryshet paspjegueshme, ka njerë edhe irracionale, po të atër e shtimi, kështu që s'muj me të adhoni përgjigje. Këtu e këshën një ndërlydje me këtë pyqje, po mos më mërë si provokuse. Jo, mësë pa. A ka teatr dhe film në Kosovë, apo televizionet po dominojnë për me serialeve, se kemi pashë? Adinë si ka teatr, ka teatr. Teatri Kombëtar i Kosovës funksionan për në rekulli. Është fatke ci që teatri Dodona nuk ka funksionan ma. Renovim pas renovimi, drejtor pas drejtori, atë sharmin edhe frymën cilin e ka pas, po menoj që është venit dhe fatmirësisht e di që kam bet teatr vetëm për fëmi dhe një të shtune e kanë shumë aktive, fatmirësisht që është qashtu. Teatro tjera të Kosovës kam probleme të natyrës, ku e di une, nashta dhe politike, edhe ligjore, tjera e tjera. Disa prej tyne funksionojnë, disa prej tyne jo, po ka teatr, ka dhe film besa në vitet e fundit. Televizioni është me diu ma komod, së shtrijesh në shpeja handë fara dhe këshur një serial, dhe natyresht që shikuesi sot më është ma dembel se sa shikuesi para 50 viteve, do në menajt në shpeja dhe me konsumu ato që i servohet. Dhe kjo është ajo, tash të gjitha jo nga pak, po natyresht që televizioni është mësë shumëti. Atëmirë, jeni i martuar, keni edhe 2 fëmi. Po. Sa keni dëshirë që fëmija tuaj të ndjekin rrugën tuaj prej aktori? Ata kanë me pasë për krahjen time, jo ndikimin tim, për krahjen time në qka do që ata përzjedhin. Kjo rrugë është rrugë e mirë, rrugë e artit nuk ka, rrugë e fështirë në kuptimin, që është rruga një kardiokirurgo, se neurokirurgo, se ku e dion, për ka shumë stres, po ashtu, një stres të natyres tjetër që shoqënohet shpesh dhe me knaci, po ideja është që nëse e marri me treg, me market, me ato që ka na ke mundësi me bon këto treva, ka pak treg, ka pak, ne i flasim një gjuhë që folet në 7-8 milion njerëz në krejt botën, dhe kjo është problematike, pra nëse bën një film në gjuhën angleze, mujnë me pa 7 miliard njerëz, kurse në gjuhën shqipe një, po flasë për filma ditorë, se në një departon, deldi që ishë edhe në gjuhën tonë, po kështu që ata kanë me pasë për krahjen temë, që ka do që ata zgjedhin, po nuk mujnë me i detyru, po me thonë aktorës, regjisorës, producentë, kështu që... Le ta vendosim. Sigurisht. Fatmirë, cilat janë projekte për të arme në emisioni dhe të kënë natën me Fatmirë Spahiu? A, pe piqë të mira, po shqijet për shqeva për këmë.
emisioni pranohet me fatmirë sa unë, po shoh se ende ndoshta nuk ka filluar sezoni. Ja, nuk do të ketë. Me mua jo, po mendoj ai sigurisht programi natës është në Radio Televizionin e Kosovës. Unë mi thjesht me ta jemi marrë vesh që unë të mase vazhdoj realisht i kam njoftu ata. Konsideroj që e kam ëndër të vazhdoj dhe të bëj një late night show, javor, por mendoj që në kushte dhe rrethana tjera teknike. Do thot, kam dëshirë që puna ime të duket më mirë dhe vizuelisht edhe të ketë një masovitet pak më të madhë. Radio Televizioni i Kosovës është një televizion që mu më ka dhonë mundësit shumë ta gjatë karierës tem. Unë atë institucion e konsideroj si shpinë time mediale dhe pse kur s'kam qenë punëtor i regull të ati televizioni. Por shohim e bëjmë, do shta vjen një rëthan më e mirë dhe i shtujmë për para. Po mënaj këtë ide të cilën unë e kam. Për ndryshe, natën me Fatmir Spahiun ka qenë një projekt për cilin unë jam shumë mirë njohës menajmentit të televizionit Kosovës që më ka afru si mundësi dhe besoj që t'ulemi edhe gjejmë do një rrugë tjetër. Do shte ka pas edhe angazhim të madhë, përshka këse ka qenë 4 herë? 3 herë njohët ka qenë, live ka qenë, sfide madhe, por ka qenë edhe knaci, sepse po, kam ndërmend të bëjt diqka, të ndroj pak në format, uroj që tjeta e me televizionin e Kosovës, por nëse jo, edhe me ndoj një me dhjumë tjetër. Edhe këto, a e bojmë të presheva.com, studion e pasit bukur, pse jo? Ose kontaktojmë online, ose... Po, hish pas, një asin problem, po, me Skype lidhemi. Fatmir, cili do të ishte një mesazhe juaj për gjithë ata që na ndjekin për mes portalit tonë, presheva.com, për qytetarë që jetojnë këtu, por edhe për kulturën edhe artën. Une, me që jam në një mision, pe që më thojza, në kësoj here, Ksihovi, në Preshev, unë po iftoj qeverit lokale, politikant lokal, ata se di që fushat zgjedhore, që t'i kryojnë një bugjet, të kryojnë një linjë bugjetore të përhershme për teatrin e Preshevës. Këtë gjë, ja kam thënë edhe kryetarit të komunës së Bujanovcit, i cili na priti shumë mirë dhe falemderoj për këtë gjë, teatri Preshevës duhet jetë një qendër kulturore edhe shpirtërore për shqiptarët e kësaj ane. Kjo nënkupton që nuk do duhet që atyre t'ju qitet një bugjet modest prej 7.000, 10.000, 12.000, sepse ato jenë pak, po duhet veç të fillojnë të mendojnë që të bëjnë një bugjet prej 70.000, 100.000 vjetor, që nënkupton krejmë projektësht serioze, shkëmbim kuadrësh me qytete tjera, të vinë regjisor nga Prishtina, apo aktor nga Prishtina, pas të aktor të Preshevës atje, dhe të ketë një reciprocitet në bashkëpunim, dhe të rikthehet kë festivalë dhe kë teatr në një qendër kulturore të kësoj ane. Një politikan, një menagjuës bugjeti, një menagjuës të pareve tona, e ka për obligim që të kujdeset për artin edhe për teatrin. Mirë rrugë, mirë trotuarët, semaforat, krejtë ato super kanalizimet që i kemi i gvadat, krejtë ato e në loqë. Por pa kulturë, pa teatr, pa film, Preshevë edhe krejtë Kosova është zero. Kështu që kjo është mesazhi im, besoj që keni me pas kujdes në kajra. E kjo është kështu. Faleminderit shumë, knaci. Faleminderit shumë për ju, për ftesën që pranoj, po pa qarë. Faleminderit shumë.